Te përmane besën edhe mikpridion Se si dy karakteristika të shqiptarve Me cilat jemi krenar në shta kolektivisht Dhe më interesa me interesame di qka ty të bërn Mas shumë të krenare që eshte shqiptare Zona Për vetë faktin që Zotim ka falë shqiptare ajo është krenaria ma e madhe Që unë e kam sot Pasaj tjera të gjana që të bajnë krenar Si shqiptarë është për jote Lëshësia e kombi tanë jemi një popull që ju kemi mbajt shkollë për qytetari, për kultur, për ligje dhe për tana krejt Evropës, edhe sëz kemi ardhë me një situatë që jemi ndoshta ma keqë se krejt tjerët në këtë aspekt. Se jemi ma keqë, sepse na jemi popull që harrojmë shpejtë ku shimi kanë dhe ku dojna me shkuë i harrojmë shpejt gjana tona, heqmi dorë prej gjanave tona. Mu me ta thoni shembull konkret. Kur ne kemi kaluar periudhën prej prej se kemi qenë krishter në musliman, do me thonë në që na u ka imponu, sepse gjithë edhim që është to, do me thonë i kanë shkatru dhe kanë largu gjdo kish që kanë mujt me largu. Për shembull manastiri Deçanit ka qenë shqiptar dhe është shqiptar, po pse sot është i serbëve është pse na kemi heq dorë prej tij. Dhe me thonë, kur ti ke heqë dorë për ti, ta kanë morë dhe tjetë edhe kanë bo pjesë për bërse të kulturës të rashikimisë të tyre pa qenë fare. A më kupton? Dhe me thonë, ka pos pëllot vlera populli shqiptar, që i ka pos vetat, po me, rrit. Po, me, nga mos dhia, i ka largu dhe i ka dëbu në dorë të një shteti tjetër, shteti që na ka sundu shtet armik që me mu i vlerë të shqiptarve për vesan edhe banë të tijen. Që kemi po në plot gjana të kulturës, raditës, të raditës tonë pretendanë se janë të ty e pa qenë heqë, edhe pse ata nuk kanë qenë këto asnjëherë, po kemi qenë ne prej fillimit. Do të thonë kemi e dimë se kanë janë popull slav që kanë ardhe na me të vetmin qëllim mi pushtu vendet tona dhe me mordi qka qka u ka në jonja. Ndërsa na i mi këtu den, baba dem njëri pras, pas tjetrit, pas ar sprej pe lasgve të Thash, ju kemi dhonë ligje Evropës, ju kemi dhonë qëtëtari, regula, si me qeni qëtëtari mirë, e sot, ku jemi. Sot për fat të keq në fakt qëndrojm kod çka kesh. Më shumë gjona. Sot ende jemi tu prit për një viza një në, mm -hmm. 2023 në ende jemi tu prit për viza për me utu në një vend ku ne i kemi e kemi dhënë kultur dieta është e qytetari. Ktu më duhet vesh me me thani diçka që mund me më tingëllu vrosh, por unë për vetë kom shumë të rëndësishme me pa se çka bujmë na për shtetin për te festave. Se më nisi ti dentorës se me 17 shkurt mundu me dash te për shumë vendin ton, po më nei që çfarë qytetar jemi çdo ditë e tregon po ashtu dashnin ndaj vendit. Se unë po më nei kit në mbeturina, është e banalizoj shumë diskutimin, po në mbeturina në çoft tok në, të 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 përbashkët me me qytetarët me kojshitë tu, pa. nuk e shesë tok që të ty po, me në problematike po, E nuk po, ja në, në stadion. Po, kishë e shqiptarit është brenda shpiz vetë, gjdo gja e mbon regull, ndërsa sa del në lagja aty, direkt brëllogun e gjun në lagjë, se ka problem. Me thonë qaj shqiptari i keq, jo shqiptari i mi, mirë, se thash, qaj shqiptar që ka tradit, kulturë, e shprej kudo, do, ju vetëm brenda shpiz tina. Po, Na jeni aty fol disa gjona kështu, ndoshta që nuk janë edhe shumë të këndshme për shoshnin ton, po nuk është, shia, është izolume, që jo është rasti i izoluar, mendoj që janë probleme të shoshnisë. Jo, vetë ti duhesh me pranu vetën që shije, me të mirat dhe me e, të këshia të tua. Kur jemi te të këshia, se të mirat na tregova, na tregova pse po, e krenoare. Jo, por në kuadër sa i tregova të këshia, thash, shpejt harrojnë akushimi kon, i harrojmë gjonat e mira, nuk i ruajmë gjonat që janë kon tonat. Do të nuk kemi nevojë na si shqiptar me leju që në shëshnin ton, në shtetin ton, mu infiltru tradita dhe kultura të tjera që nuk nga bojnë dera as pak ne si shqiptarë i kemi traditat dhe kultura tona që e përsërit atë ashtë mos përsërit shumë herë që nga bojnë krenar neve si shqiptarë. Nuk kemi nevoj me marë tradita e kultura tjera që nuk kanë nuk në në fare neve si shqiptarë, po si në as evropianve. Do të thon larg e ma larg aty në traditë. Kjo është çështje për të cilën kemi diskutuar pak më vonë. Uh, Unë tash po du me u kthy um, tek një xhoma private, më personale jotja, po për të cilën ke qenë goxha e hapun edhe ke diskutuar dhe publikisht, ti së fundmi e ke ndruar edhe emrin edhe mbi amrin. Uh, do të thon ke pas një emër tjetër edhe ke ndru uh, sot në zonë Mali. E a Vetë e ke pas një amën turko-arab e ke zëvendësuar në jamë shqiptar. Çat çat analizë çat ndryshim, nëse mund të shmë na tregu pak më shumë me me na me na mundësuar udhëtu në procesin të tregom ëm um, po më ne çish kam çën filmet e para dhamat, edhe pse e ndruan. Për dhoma fjalin, ai den uh, ai filmi i nëntori dytë kur lun, mm -hmm. edhe kur takohet Ismail Qemali me atë pjesën atje që janë nga torçit. Edhe thos se seli për juve që ndjen veten shqiptar, hajde bashkon në Knej. Edhe vazhdojnë krejt uh, ushtar tu i hek, uh, kapelat edhe tu kalu në anën e Ismail Xhemaj, domethën se seli njerëj se cili shqiptar që ka një amën tork edhe arab dhe nuk ndihet mirë me atë amën, e ka mundësin me rikëthy me bo shqip, me një procedur të e letë që nuk ka asë një penges në ndrimin e amërit. Do me thonë, kushdo që donë me ndru amnen dhe mos harrojmë, është i pastër ligjëresht sepse nuk duhet të jesh duke u ndjekur për një vepër penale aktive, do të thonë që është aktive. Por nëse ke pas një vepër penale ka përfunduar, është parashkruar ajo çështje, edhe e ke e ke vuj dënimin e tjera prap ke të drejtë me apliku për ndrim të amnit. Por nëse ke një vepër penale aktive, sigurisht që nuk i të drejt me